po takojmë politikan, kjo është e mira që vizitojmë panajirat, apo jo? Plus me rini plot mbrapa. Ha? Edhe? Çfarë shohim në për stendat? Është e para stend që ndaluat këtu apo ishit e tjera? Ja, ishme edhe të tjera. Edhe si duket sipas jush? Po, bashkë bisedojmë, shohim si shkon puna. Ne intereson dhe më thonë edhe çështja e libra, po edhe çështja e panajirit. Se janë përpasum shtëpit botuse tonat, dhe e dyta sa janë vizitorët, ka shitje më shumë. Këtu ka 5-6 dhe më thonë shtëpi botuse tonat, pa që mund të akumtoj sot këtu, ne po bëjmë përgatitet për të bëjë edhe panajirin e librit shqip. Ajo që ndodh pra në Tiranë, në Prishtinë, këtë vit pra do ndodh edhe në Shkup. Do ketë një panajir tjetër? Panajir i librit shqip. Po. Do thonë që mendojmë ta bëjmë tradicional. Kjo është një lajm shumë i mirë. Bashkë me Fatmir Toçin, i cili është dhe me pashortën e tij, të cilët e kanë edhe shtëpinë botuese Irenën. Shtëpinë botuese Toena, që vazhdimisht pra kontribuojnë në bart trevat kombëtare. Pra si vjet erdhëm këtu, domethënë edhe për t'i pasë sa është aktiv lexuesi, po për bashkëbisedu për panajirin e librit shqip, i cili besoj që është tradicional tash e tutje në komunën e Çajirit apo në Shkup, ashtu siç është në Tiranë dhe Prishtinë. Dëshiroj disa i ngelet një politikani kohë për lexime. Kur organizon, menaxhon kohën, ka kohë për gjithçka, edhe për lexim. A ju kujtohet libri i fundit që keni lexuar? Ose autori, ose... Ma tepër tash kohën e fundit jemi me ligje se sa me librat, po ma tepër janë të profesionit ekonomik. Faleminderit.